Orta dhe tri arushat. Ishte një vajzë e vogël që quhej Orta, e cila jetonte me prindrit e saj afër një pyllit e madh. Një pasdite, ajo doli të shëtis, së bashku me kukullën e saj të dashur, arushën e vogël. Nëna e saj e këshilloi që të mos largohej. Ki kujdes, i tha ajo. Nëse largohesh shumë, ka rrezik që të humbësh në pyll. Orta filloi të mbledh të lule duke shëtitur në përpyll. I dukej sikur drunjet e lartë dhe të mëdhenj i përshpresnin. Eja të na shikosh vogluçe, eja të na shikosh. Të presim në brendinë e pyllit. Nëna nuk me lejon, u përgjigj voglushja. Por së shpejti Orta u harrua. Filloi të mbledh lule andej e këndej, derisa u gjend thell në pyll. Kërcente e lumtur mes drenushave dhe zogjve dhe në fund u humb. Pas pak erdhi edhe nata, dhe Orta filloi të shqetësohet. Ndjente që afër saj diçka filloi të ndryshoj. Drunjet tani ishin të qetë, zogjt nuk këndonin, lulet e kishin humbur aromin e tyre të këndshme, asaj çdo gjë i dukej e trishtueshme. Në mes të pyllit gjendej shtëpia në të cilën jetonte një familje e arinjeve, zotri ariu i madh, i lartë, i rënd, i fort, zonja Arusha, as shumë e madhe, as shumë e lartë, as shumë e rënd, as shumë e fort, dhe në fund, Arush i vogël dhe i lumtur. Zonja Arusha kishte përgatitur për darkë një supë të shishme, por nuk mund ta hanin, sepse ende ishte nxehtë, prandaj vendosen të shëtisin në pyll, derisa të ftohej. Në atë moment, atje arriti Orta. E pa shtëpinë e arinjeve, e hapi derën, e ndjeu erën e këndshme të supës, dhe sikur të gjendej në shtëpinë e saj, u ul në tryezë. Orta se pari u ul në karrigen e zotri Ariut, por ajo ishte shumë e madhe. Pastaj u ul në karrigen e zonjës Arush, por edhe ajo ishte pak sa e madhe. Mbeti vetëm karrigza Arushit të vogël. Mirë po sa u mundua të ullet, ajo krak u thyje. U mundua të hajë nga supa e zotri Ariut, por pjata dhe luga ishin shumë të mëdha. Edhe të zonjës Arush ishin po ashtu të mëdha, mbetëm vetëm luga dhe pjata e Arushit të vogël. Kjo është si për mua, mendoj, dhe hëngri gjithë supën. Pasi hëngri, filloj të kërkoj një shtrat ku të flej. Shtrati zotri Ariut ishte shumë i madhë, edhe shtrati zonjës Arush ishte i madhë. Por pastaj, po shtratin e Arushit e vogël me jastek të bardhë dhe batanije me ngjyrë. Asa e bukur që është, mendoj Orta, dhe ratë e flej. Në atë moment, u këthyë familja arinjeve nga shëtitja. Në tryezë, i pari ullë zotri Arusha. Bërtiti me zërën e ti të fort, kush e ka prekur lugën time? Pastaj në tryezë, ullë zonja Arush. Bërtiti, kush ka provuar nga pjata ime? I fundit, ullë Arush i vogël. Bërtiti, kush e ka thyrë karrigën time dhe kush e ka ngrënë supën time? Atëherë, Arush i vogël filloj të thëras. Baba, nën, e janë i të shikoni, një vajzë është duke fjetur në shtratin tim, sa e bukur që është, si një kukull. Nga gjithë kjo zhurm, Orta u zgjua. U ngrit nga shtrati, i fërkoj sytë dhe shtësho. Zotri Ariu i madh, i rënd, i lartë dhe i fort, zonja Arush as shumë e madhe, as shumë e rënd, as shumë e fort. Arush i vogël, i lumtur me hund të zeza dhe me dy sytë bukur, të tre shikonin të befasuar. Orta u trembë shumë dhe me një kërcim në përdritare doli jashtë, por harroj ta marë kukullën e saj të dashur Arushën e vogël. Një zog e pa dhe i erdhi keq, prandaj vendosi që t'ja tregoj rrugën për në shtëpi. Pas pak, Orta arriti në shtëpinë e saj. Nëna e saj ishte shqetësuar shumë dhe priste me padurim. Nëna ime, bërtiti vajza, sa më ke munguar, më falë që nuk të dëgjova këshilla tua. Orta asnjëherë më nuk u afrua në pyll.